Mbi 30 tonë ulështrydhe brenda një sezoni arrin të prodhoi fermeria Gim Troka në fshatrat Kafaraj dhe Cakran të Fierit. Tregu i sigurt brenda vendit dhe çmimet e kënaqshme shtyn të 4 fishonte sipërfaqen e mbjell nga 1 hektar që ishte përpara 3 vitesh, tashmë në 4 hektar. Prej kohësht ulështrydhet e prodhuara në Kafaraj kanë arritur të eksportohen edhe në vende të ndryshme të Evropës si në Angli, Gjermani dhe Francë. Nuk punoj me spërkatje. Vin kontrol nga agronomat, specialist, bëjnë edhe analizat, se pa analiza nuk kalon malli, dhe dhe i sot ne po vazhdojmë frutin e shesim edhe në shtetet europiane. Profitimet që ka program shteti i kemi marrë. Sot dhe kërkojmë bashkëpunim. Rritja e shpejtë si përfaqeve të mbjella dhe ndërtimi i serave ka shtuar nevojën për rritjen e forcës punëtore. Përveç punëtorve lokal, Agimi ka punësuar dhe punëtor të huaj nga Jemeni, të cilët shprehen të kënaqur me punën dhe mikpritjen e komunitetit. Po, jam me të kënaqur me puna ku qo. Vini murem, pa bedelu, umri e. I kemi njerës të mirë punojnë, i kemi strehuar në Inbanes atje, me kushte, me të gjitha. Të rinë shqiptar bëjnë gabim që largohen. I bëjnë thirje të gjithë, ata që vem punojnë bujësi, jashtë shtetit, të vinë Shqipëri. Se puna është këtu, edhe leku është këtu. Fermeria Gim Troka kultivon varietetin Maribela të luleshtrydhes. Prodhimi kryhet në kushte që garantojnë cilësinë e lartë dhe naturalitetin e frutave, duke siguruar një treg të qëndrueshëm edhe për eksport.